Përshëndetje, të nderuar amësuese, të nderuar të afër, i nderuar zëvendës ministri i arsimit, i nderuar kryetari bashkisë, të nderuara nënkryetare, të nderuar drejtoreshë zyrës vendore të arsimit, të nderuara drejtoresha të drejtorisë të gjithë bashkisë Tiranë dhe të gjithë pjesëmarrësit që na kanë ardhur sot dhe na kanë nderuar në këtë ditë të veçantë. Duke qenë se ndoshta vi dhe unë pak nga fusha akademike, kur po ngjisja shkallët, kuptova që pas kam vënë me emocione. Jemi mbledhur sot në këtë ditë të veçantë që realisht mbart shumë emocione. Ne sot duam të nderojmë një pjesë të mësuesve, të cilët na kanë dhënë kontributin e tyre të pavyer. Fal këtyre, ne sot kemi këto nxënës, të cilët marrin pjesë në të gjithë konkurset kombëtare dhe ndërkombëtare. Na bëjnë neve të ndjehemi krenarë që jemi shqiptarë. Në këtë ditë veçantë, juneve na frymëzoni, na udhëhiqni, na bëni ne që të ndihemi kaq krenar që ju kemi pjesë të gjithë bashkisë. E them këtë se ju kemi pjesë bashkisë. Unë këtu përfaqësoj drejtorinë e shërbimit social, një drejtori e cila realisht i ndihem krenare që ju na përkisni, por pa politikat tuaja arsimore, pa mbështetjen tuaj, pa gjithë infrastrukturën që bashkia Tiranë, jam e bindur që ne nuk do mundem do të kishim këto rezultate që ne kemi. Dhe njëherë, realisht, jam shumë mirënjohëse dhe e them me plot bindje që juve jeni misionarët tanë, misionarët e paetur të dijes. Faleminderit që jeni këtu. Një mesazh patjetër, unë këtu nuk do ishte do të pamundur, po mos ishte edhe kryetari juaj i bashkisë, i cili do t'ju përshëndes dhe më pas do të ndajmë nga një certifikat mirënjohëse për të gjithë mësuesit. Pa tjetër që ju jeni shumë, por ne kemi përzgjedhur një pjesë të tyren dhe në këtë 100 vjetor, realisht ndjehem me fat që do të ndajmë këtë certifikat mirënjohëse me ju dhe ju premtojmë që gjithë vitin ne do të bëjmë punë të mrekullueshme duke patur parasysh nevojat, të gjithë dëshirat që kanë fëmijët, nxënësit dhe të gjithë institucionet arsimore. Ftoj kryetarin e bashkisë për një fjalë përshëndetje. Në vetë kry që ndanë gjadeve, ditët e shtuna dalin shpesh. Dhe zgjatin dorën nga makinat, herë dy nga dy, herë veç e veç. Po shpesh ata që janë brënda, me njëri tjetrin shkëmbejnë fraza.
si shumë pretendime kanë më shoku jani këto vajza. Dhe janë ata që bëjnë zhurmë, që kanë për vete 40 gojë, që i shkruajnë letër presidiumit për një guzhinë, po t'ju mungojë. Dhe ato presin makinën tjetër, atje në rrugë, atje në shi. Ato të urtat gjerë në dhembje, të thjeshtat gjerë në madhështi. Tek presin, java që kaloi, ju kujtohet si në tym, klasa me nxënësit, gabimet, që u përsëritën në hartim. Një mbrëmje, radion dhe gjon njëra, tjetërs në mend, i vjen sërish. Shikimi fotoreporterit, që andej kaloi rastësisht. Koha e fejesës i ka ardhur, dikut ndoshta, i shkon çdo ditë. Pluri i shkumësit, velo e bardh, u bie mbi supe dhe i trondit. Po nuk ngren ato botën në këmbë, në komitet dhe në ministri. Ato të urtat, gjerë në dhembje, të thjeshtat, gjerë në madhështi. Doja shumë që ta nisja me këtë poezitë Ismail Kaderes, të përshëndetje për 7 marsë, sëpse unë besoj realisht që mësuesët tonë janë turta gjerë në dhembje, edhe thjeshta gjerë në madhështi, në një vend që të gjithë bërtasin, të gjithë ulërasin, të gjithë bëjnë sikur i dinë të gjitha, të gjithë japin mend, edhe sa nevojë kemi që çdo ditë në fakt kemi një 7 mars reflektimi. Sot dua të falenderoj mësuesit duke filluar nga ajo që pam, jam i sigurt që Zysh Bela ka pas dorë me gjithë nxënësit e baletit, dua t'i japim duart trokitje nxënësve tan të mrekullueshëm. Duhet të kuar ndjes, kam përshtypjen që ishte përgatitur për një pjesë, po mund ta bëjmë në fund, pranojmë. Me pashë të një prej hovi, kemi një pianist, dhe unë si dhëndër Zysh Piano, nuk mund të lëkur një pianist të pavlerësuar, kështu që me zi pres që ta dëgjojmë atë pjesë, edhe shpresoj që nuk e mërzitur nga rendi i gjërave. Dua t'ju falenderoj me gjithë zemër që jeni sot, edhe dua që të shpreh një mirënjohje të thellë për gjithë mësuesit e Tiranës, dhe shpresoj që më mirë kuptoni kur them se kemi misionin e përbashkët. Edhe një nga gjërat që ne bëjmë çdo ditë përveç se mirëmbajmë qytetin, mundohemi të jemi mësues, mësojmë si bëhen gjërat, si mbahet pastër, si të ushqehemi, si të sillemi, si të respektojmë rregullat komunitare, si të bashkëjetojmë me njëri tjetrin, duket sikur si gjëja më e thjeshtë, por në fakt është një nga gjërat më të vështira. Unë jam rritur te kjo lagje. Në fakt shkollën e kam bërë përballë, shkollën Kosova, më vjen mirë shoh drejtoreshën këtu të shkollës Kosova. Edhe jam sot shumë i lumtur, nuk besoj që ka një bekim më të madh për një njeri sesa të ketë ndorë të rregulloj qytetin e vet, vendin ku është rritur, ku është kultivuar si njeri, po pastaj nuk ka kënaqësi më të madhe se sa të rregullosh shkollën tënde. Edhe një nga gëzimet që kam pas në sistemimin e shkollës Kosova, apo qoftë me këtë hapësirë fantastike sallën Tonin Harapi, besoj që kur të shkruhet historia, u e di çfarë do thonë njerëzit, po të paktën do kemi mundësi që të kalojmë në këtë rrugë dhe themi, ej, kur ishim në atë administratë bëm këtë shkollë, vum dorë në këtë hapësi, rregulluam këtë pjesë të liceut. Edhe besoj për sot për shikoja rrjetet sociale se cili po kujtonte mësuesit e vet, e fillova të mendoja, të kujtoja unë mësuesit e mi. Zyshoj me klasës parë Leonora tek shkolla Kosova, shpresa Kamberi pas dhe klasës dytë, mësuesja Ngjëllushja që ka qenë drejtoresha jon në ato ditë vështira, në ato ditë ku ishte fundi i atij sistemi ku të bëje mësim ishte realisht një mision. Edhe mbaj mend pastaj vitet në gjimnaz tek Sami Frashë, kanë që vitet 97-98, atër ishe shumë kolaj të gjeje arsye për mos të bërë mësim, me gjithë shka që po ndodhë, me një vënd që ishte thuajse në luft. Kështu që edhe unë u bërë nostalgjik sot, edhe ndaj doja ta filloje me atë poezit të Ismailit, për para se të kemi një moment për të nderuar 25 mësus në mosh, mësus që i kanë dedikuar jetën e tyre misionit arsimit këtë 7 mars, besoj që e festojmë më bukur kur vlerësojmë këta 25 mësus. Ne kemi një fat madh që kemi mbushu 100 vjetë si kryeqytet. Një kryeqytet i dalë nga rastësia. Edhe në fakt historia kryeqytetit tonë është historia çdo njeriu. Çdo njeriu. Ndonjëherë rastësia na puq me njerëz dhe me realitete që na ndryshojnë jetën. E në pjesën më të madhe këta janë mësus. Mësus janë kujdesur në një moment vështirë, unë kam kaluar disa momente të vështira në jetë. Dhe po të mos ishte fjala vjen për mësuesën time Poliksenin Drenikën, ke 20 vjetori, nuk isha këtu që jam sot. Isha në një kryqëzim të jetës time me një situatë në të vështirë në familje, ku nëse do kisha marrë një kthesë dhe jo atë drejtim që më dha Zysh Poli, ndoshta do isha bërë kur as kryetari bashkisë, po as një njerëz i ftilluar për këtë qytet. Ndaj dhe
them që i ngjan jetës së qytetit ton. Ky kryeqytet si ishte planifikuar si till. Në fakt tani që festojmë 100 vjetorin, kemi pasur një moment reflektojmë bashkë me zyshat e historisë për të kujtuar historinë. Kryeqyteti në fakt ishte në Durrës. Kongresi Lushnjës nuk vendosi që të bëjë në Tiranë, pavarësisht se ishin organet e Kongresit Lushnjës që sollën qeverinë Tiranë, po qeveria mbaroi punën në Kongresin e Lushnjës dhe donte të rikthehej në Durrës. Pasi Durrësi ishte pushtuar nga forcat italiane, fillon dhe merr kthes, vazhdon Rogozhin, Kavajin, Shijak dhe pastaj përfundon në Tiranë. Edhe ndonjëherë rastësia, ne nuk e zgjedhim mësuesit tan. Në fakt ka një dorë të fshehtë që na puq me mësuesit në shkollën ku caktohemi ose në komunitetin ku fal portalit po shkojnë mësuesit më të mirë. Po ndonjëherë rastësia prodhon mrekulli. Edhe ashtu si Tirana u bën një mrekulli e vogël e Shqipërisë, është qyteti më i jetueshëm sot dhe nga 10.000 banorë ka shkuar në 1 milion. Ashtu besoj dhe këto mrekulli që nisin nga rastësia janë ato koincidencat e një mësuesi të mirë ose një mësuese të mirë që mund të ndryshojë gjithë jetën dhe për këtë mirënjohje jeni të gjithë këtu sot. Dhe kur them 1 milion banorë, nuk kuptoj sidomos 100.000 nxënës. Çdo ditë në Tiranë 100.000 nxënës shkojnë bankat e shkollës. Edhe unë besoj që është aseti më i madh i këtij qyteti. Është investimi më i madh që bëjmë për të ardhmen. Një gjë kuptova nga tërmeti teksa flisja me fëmijët dhe mundoja që edhe unë bësha pak mësuese të shpjegoja pak çfarë ka ndodhur. Edhe tërmeti në fakt ishte një moment ku kuptuam që ca gjëra në këtë botë i humb sa hapen mbyll syt. Shpinë mund ta humbësh sa hapen mbyll syt. Makinën mund ta përplasësh sa hapen mbyll syt. Rraqet që kemi nëpër xhepa, celular, gjëra të kësaj natyre mund t'i humbasësh dikush ti merr. Atë që kemi këtu s'ta merr asnjëri. Dhe nëse do bënim një bilanc të tërmetit, nuk mund të të marri tërmeti ose përmbytje ose asnjë fatkeqësi tjetër atë që di. Mund të të marri atë që ke, po jo atë që di. Edhe unë besoj një komb që investohet tek dia dhe jo tek pasja, jo tek pasuria, besoj që është një komb me të ardhmen. Ndaj edhe ju shoh si ortak, ju shoh si aksioner, ju shoh si bashkëpunëtor të këtij qyteti që investohet më shumë tek dia, tek ajo që dim, se tek ajo që kemi secili prej nesh. Ky qytet do të vazhdojë të rritet. Edhe këtu duhet të flas pak për sfidën që kemi të gjithë bashkë. Qyteti rritet me 25.000 veta në vit. Është një numër jashtëzakonshëm. Parashikoj që me tërmetin do të rritet më shumë se sa me 25.000 veta në vit. Është arsyeshme. Nëse je në një qytet të vogël, do të jesh në një qytet të madh, aty ku janë shkollat më të mira, aty ku kanë ku ekziston kjo lloj infrastrukture, aty ku ka art, ku ka kulturë, ku ka higjienë, ku ka pastërti, ku ka një sens rregulli, ku bashkia bën një punë të mirë. Ndaj dhe parashikoj që dhe në shumë komunitete të vogla, prej tërmetit, në fakt kam pas shumë miqtë mi, që profesionin familjet mesme në qyteza të vogla të këti vëndi, dhe që i kam njërë nga puna ime e më pashme, që kam vendosur të transferohen në Tiranë, qoftë edhe për një lloj sigurie edhe një paqe mendore, duke që në një komunitet në qikë më të madhe dhe ku infrastruktura është pak më e mirë. Po kjo do thotë që është një sfidë për arsimin tonë, kryesisht familjet që transferohen në Tiranë janë familje të reja. Kur i pyet studentët, 9 nga 10 student që vinë nga rrethet, tashmë kanë marrë vendimin që do të qëndrojnë në Tiranë. Tani varet si e shef, mund ta shohësh si krizë, të ngresh duart dhe thua shobobo, ku do i vëmë gjitha njerëz, ose ta shohësh si mundësi. Ta shohim si mundësi. Rritet tregu i punës, rritet talenti, mosha mesatare vazhdon mbetet e re, qyteti ka një lloj konkurrence, edhe ne duam ta shohim si të tillë. Unë e kuptoj, ka plot njerëz që thonë na mbyty betoni, na mbytën pallatet. Asnjëri prej tyre në fakt që thotë këtë nuk jeton vetë poshtë në një ure ose me në një tent tek parku liçeni, të gjithë në një pallat jetojnë. Edhe në fakt zakonisht bëhen më paragjykues dhe më racist ata që vetë kanë ardhur nga një vend tjetër. Se nuk më rezulton e bëjtë të tironësit e vjetër. Ata 10.000 pare që ishin pare se të bëshim 1 milion. Edhe në njërë vë buzën gazë dhe them, po mirë, po sikur ta kishim marrë këtë vendim që ta mbyllim Tiranën me postobloqe dhe me dogan, një ditë përpara se ti të vijë në Tiranë, si do ishte ndjerë? Askush nuk dihet mirë. Gjithë duan të jenë tek vendi i mundësive dhe unë them që për sa kohë që ja pranojmë gjithë që fati i qyteteve të mëdha, një metropoli ose destini i vet, është që vetëm të rritet, është më mirë ta pranojmë si sfidë se sa të bëjmë sikur nuk ekziston ose të bëhemi populist apo racist ndaj tjerëve që do të na bashkohen sigurisht këtë vit edhe sa të jetë jeta në Tiranë. Po kjo do thotë që kemi nevojë për infrastrukturë arsimore. Jam shumë i lumtur dje morëm një konfirmim nga Ministria e Financave për lotin e dytë të 17 shkollave. Ka filluar loti i parë,
shkolla Nën Tereza në Kodërkamës, sapo mbaruam edhe kopshtin edhe çerdhen atje dhe më në fund dikush që është në Kodërkamës nuk ka nevojë të vinë shkollat tona në Laprak, edhe orë të tëra që fëmijët i harxhojnë furgona. Imagjinoni një fëmijë tipikisht në atë zonë harxhon rreth 600 orë në ditë në furgon. Një orë të shkojë në trafikun e asaj që quhet rush hour, pra ora e pikut në mëngjes, edhe një orë që të vi. 300 ditë të vitit i bie 600 orë në trafik. 600 orë mund të mësosh gjuhën tuaj. 600 orë mund të lexosh shumë libra. 600 orë mund të mësosh një instrument. 600 orë mund të mësosh balet ose të merresh me një sport caktuar. Ndaj edhe më vjen mirë që shkolla Nën Tereza atje do të jetë edhe nëndjeçare dhe e mesme për të siguruar që këto komunitete që deri dje synonin të mbi ngarkonin shkollat Tiranë do të kenë brenda një rreze 500 metra nga vendbanimi i tyre shkollat e reja, shkolla Kristofrashi, shkolla Vaçezela që po bëhen tek Don Bosco, sa po filluam me shkollën e re aty ku është nën kalimi Shqiponjës përballë Telekomit do të kemi një shkollë të re prapë për atë komunitet, ndërkohë që ky lot i dytë që po flas tani janë kryesisht shkollat që janë në këtë zonë sipër liceut ku jemi tani, gjithë zona e Saukut, zona e qytetit Studenti, zona e Freskut, edhe besoj që po përgatitemi më në fund për një Tiranë e cila vërtet ka këtë ritëm rritje, po më në fund ka edhe këtë ritëm investimesh për të përballuar rritjen e jashtëzakonshme të këtyre shkollave. Sigurisht që tërneti bëri dëm kudo, bëri dëm edhe në infrastrukturë arsimore. Unë kam qenë shumë i duruar që edhe në fakt kush më njeh prej kohësh e di që kam qenë shumë impulsiv, jam pjekur edhe unë, edhe gjithmonë e rezervoj veten për para se të flasë dhe të përgjigjem edhe t'jap një batut ndoshta të nëzituar. Edhe kështu kam bërë edhe me situatën e tërmetit. Kam takuar prindër që sigurisht me atë pasion e tyre, thot, hape shkollën, nuk ka asnjë problem. Dhe i them, duhet vim në një moment, ku mësusi do bëj mësusin, inxhinieri do bëj inxhinierin, doktori do bëj doktorin, dhe kryetari bashkisë do bëj kryetarin e bashkisë, me vendime që informohen nga këta specialistë. Jo çdo njeri do bëhet autodidakt inxhinier. Dhe fakti që shkolla nuk ka në dukje plasaritje, por inxhinieri që ka bërë testime thonë, këto themele nuk mbajnë më, këto kolona nuk mbajnë më, ne do respektojmë inxhinierin. Ne do respektojmë ata që bëjnë historinë, ata që bëjnë historinë. Edhe unë besoj shumë që kemi marrë vendimet e drejta, edhe pse kam nostalgji për shkollën ku kam qenë unë, për Sami Frashin, po vendimi që kemi marrë, bazuar në inxhinier, në dy palë inxhinier, është që ne do të bëjmë një shkollë të re. Vërtet shkolla ka pas investime, ne kemi bërë konstruksion, ne kemi bërë një higjienosanitar, ne kemi bërë rrjetin elektrik, ne kemi bërë sistemin e ngrojes, por nuk kemi ndruar kolonat dhe themelet. Kolonat dhe themelet janë ato të viteve 60. Kështu që përsa kohë që nuk mbajnë kolonat dhe themelet, ne nuk mund t'i bëjmë make-up duke vënë pudër dhe buzëkuq një shkolle e cila tërmetin e radhës nuk e mban dot. Kjo është arsye pse kemi vendosur që do ta bëjmë të re nga e para, shkollën Sami Frashi, dhe ashtu siç bëmë të re shkollën Kosova, shkollën Servet e Maçit, edhe shumë shkolla të tjera në Tiranë ku e reja, shifeni, është dita me natën krahasuar me të vjetrën, ashtu dhe shkolla Sami Frashi do të jetë një shkollë fantastike. Jam impresionuar në mënyrë të jashtëzakonshme se çfarë cilësie nxënësish vijnë nga rrethet, sidomos nga qytetet vogla. Kështu ka qenë edhe unë kam qenë unë gimnazist, mbaj mend që kandidatët më të fortë kur ne bënim këto konkurset e debatit vinin nga qytetet vogla si Kuçova, si Gramshi, si Poliçani, si Fusharzi, si Hasi. Ndaj edhe dua shumë që ky qytet të jetë mikpritës edhe për ta. Dhe kjo është arsyeja pse ne sapo kemi filluar grupin e punës për kampusin e ri universitar. Më kujtua sepse jemi tek zona e liceut dhe në anën tjetër do të jetë pjesa e re e kampusit. Jemi duke eksperimentuar me disa modele të reja edhe në godinat ekzistuese ku ti bëjmë si mini apartamente, sidomos në konviktet e vajzave që kanë dhe pak më shumë kujdes ose bëjnë një mini gatim aty, ndërkohë që për ndërtesat e reja të kampusit ne kemi parë disa modele në botë. Pas disa veta që u acaruan, tha Lali Eri ka kopjuar këtë. Thash jo, thjesht po japim shijen e ndërtesave që na kanë frymzuar derisa të dizenjojmë tonat. Pra, na kanë frymzuar ndërtesa që janë bërë me këtë stil, pra me dru, me metal, me xham, ndërtesa të qëndrueshme nga ana energjetike dhe përsa kohë që kemi parë modelet tona frymzuese, do të shkojmë pastaj në çështjen e dizenjimit të diçka që do të shkojë gjithë kampuset universitar, edhe të përgatitemi për
jo vetëm 10 studentët që vinë Tiranë, por dhe ata 9 nga 10 që pastaj do të vazhdojnë të qëndrojnë Tiranë dhe do të cilin fëmijët në shkollat tona. Por unë besoj shumë që na duhet më shumë guxim kur vjen puna për të ruajtur integritetin e shkollave. Dhe për çfarë flas? Isha para ca ditësh sapo kishim rikonstruktuar konferencën e Pezës, zaftuar gjithë obor i shkollës. Dhe duhet që të shpronsojmë për të liruar hapësirë për palestrë. Hapëm shkollën Kosova, më në fund ka kaluar shpronësimi për prap, shtëpi që janë ndërtuar në bord të shkollës. Edhe na duhet të reflektojmë pak. Në këto 100 vite të Tiranës, po, ca gjëra kemi bërë mirë, po ca gjëra ja kemi futur aq kot, se nuk ka mundësi se si mund të zaptohet shkolla. Edhe nuk ka mundësi që ne të rajmë gjoksën kur shkoja sot gjithë politikanët, thoshin gëzuar zyshat, zysha ime parë 7 marsi, edhe kanë qenë gjithë politikanë që kanë drejtuar këtë vend 30 vitet e fundit. Dhe këto shkolla nuk u zaptuan larg vëmendjes së tyre. Mbaj mend kur u doi shkolla Kosova për të bërë pallat. Edhe një nga reflektimet që duhet bëjmë është çfarë nxënësish kemi rrit. Nxënës që sa morën pushtetin harruan edhe nuk ruajtën as integritetin e shkollave. Unë jam i vendosur që të vazhdoj pastrimi i territorit të shkollave, vetëm që kjo vjen me një faturë, miqtë mi. Kjo vjen me një faturë, duhen shpronësuar. Këta janë legalizuar, kanë marrë hipoteka, dhe këtë e kanë bërë shqiptar, nuk ne ka bërë Hasmi, s'na e ka bërë i huaj, s'na e ka bërë armiku. Ja kemi bërë vetes. Edhe unë besoj që kushdo që sot ka pasur këto 30 vite diçka në dorë për të bërë dhe nuk e ka bërë, duhet të turprohet. Edhe përpara se ta emocionoj për urimet e 7 marsit, duhet thotë kur ishte në krye të punëve, si lejoj zaptimin e shkollave. Edhe besoj që duhet të reflektojmë, mbaj mend sherrët e vjetshme, atë histeri dhe dalldi që na kapi kur digje shkolla Shejnaz e Uka në qarkun e Shkodrës. Si mund digjet shkolla? Jo, po sa aty janë fletët e votimit. Nuk jam dakord. Letra janë. Si digjet shkolla për të justifikuar një aksion dhe një dalldi politike? Këto kryetar bashkie kanë qenë ndonjëherë në zonës? Këta që kemi pasur mbi kokë kanë qenë ndonjëherë në zonës? Kanë njohur ndonjëherë mësues? Edhe unë besoj që kemi nevojë shumë të reflektojmë, sidomos rraca që përfaqësoi unë, që është atyre që drejtojnë dhe që kanë një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Në mos brezi im për atë që ndodhi, të paktën kemi përgjegjësi të çlirojmë atë që ka ndodhur. Kështu që kam miratuar shpronësimin edhe tek shkolla Kosova, edhe tek shkolla Konferenca Pezës dhe do të vazhdojmë, edhe pse më dhimbsen se janë para taksash, po do të vazhdojmë deri në fund, sa të kemi fuqi dhe takat dhe të jemi zgjedhur në këtë qytet, çlirimin e çdo centimetri katror që është marrë një shkolle. Po unë nuk besoj që shkolla është, kur themi shkolla, është vetëm llaçi dhe tulla. Duhet të flasim pak dhe çfarë shkollimi dhe çfarë mësimesh po japim sot. Po lexoja se si në Suedi, fëmijët kishin filluar që përveç ABC-s, 1 2 3, pra gjuhës, alfabetit, aritmetikës, kishin filluar kodimin në moshën 6 vjeçare, që në parashkollor. Në 7 vjeç është një lëndë më vete, kodimi. E nuk po flas kodimin Java, po kodimin Scratch, pra një version shumë modest i kodimit që fëmijët kanë mësuar. Unë nuk besoj që fëmijët suedez janë gjenetikisht më të avancuar se fëmijët shqiptar. Sepse nuk besoj që ka dyshime sot që këta fëmijë shqiptar që ne njohim, sa herë që kanë një shans për të shkëlqyer, shkëlqejnë. Unë sapo jam kthyer, një nga arsyet pse jam edhe pak si i avash sot, është se kam thuar gjithë natën. Po sa u ktheva nga Harvardi dhe MIT-a. Dhe nuk ishte gëzim më të madh se si të shikoj që studentët shqiptar në Harvard dhe MIT janë të shkëlqyer. Disa prej tyre me medalje ari, disa prej tyre të ftuar nga Harvardi dhe MIT-a që të rrinë dhe të punojnë mbas shkollës. Do të thotë që e kemi provën e gjallë. Nuk jemi gjenetikisht më të dizavantazhuar se dikush tjetër. Ndaj do unë besoj që ne do duhet të shikojmë, edhe më vjen mirë që Olti është me ne sot. Mi kisha dhënë drejtoresha drejtorisë arsimore, do duhet të shikojmë sinqerisht kurrikulat. Bashkia do bëjt vetëm. Bashkia po përgatitet bashkë me qeverinë shqiptare për të hapur piramidën. Ne do ta fillojmë si institucion fillimisht tek hapësirat që kemi tek stadiumi, ka shumë salla konferencash edhe klasash, pra si institucion piramida si qendër e teknologjisë informacionit që nxënësit pasi mbarojnë mësimin këtu të vinë dhe të marrin edhe një kurs kodimi dhe të përgatiten për çfarë besoj është revolucioni i katërt ekonomik, ne do bëjmë tonën. Po kemi shumë nevojë që të kalojmë nga një projekt pilot dhe nga simbolika e Tiranës në një sistem universal, ku si në shkollat në Konispol, deri në Vermosh, ne të mësojmë njëjtën gjë, të mësojmë kodimin dhe të kuptojmë që
Prindrit tanë humbën revolucionin e tretë, shoku im ver bëri një traktor eci 1 metër, dështuan, pra ne nuk do bëjmë dot kur BMW dhe Audi, më mirë ta heqim mendjen që ne revolucionin e tretë na kaloi treni pa e kapur. Po ky treni tjetër është në stacion. Ky treni tjetër është në stacion. Edhe unë dua shumë që Tirana të jetë ndoshta piloti i parë që fillon me piramidën dhe me akademitë e kodimit apo të atyre që quhen teknologjitë edhe le të them profesionet kreative, pra animacion, realiteti virtual, realiteti augmentuar, mekatronika, robotika, aty shoh që kemi të ardhmen. Edhe aty shoh që kemi një industri, sidomos industria call centerave që ne kemi në Tiranë, e cila mund të azhornohet dhe mund të upgradohet në atë që quhet nga call center në data center. Kjo është ardhmja, është diçka që ti mund ta bësh nga shtëpia, është ndoshta edhe tamponi më i mirë për largimin e trurit. Është diçka që ti mund ta bësh edhe duke qenë në Shqipëri. Pra mund të punosh për një klient jashtë pa qenë fizikisht jashtë, edhe pa pasur nevojë që të shkputesh nga familja jote dhe të fillosh një aventurë tjetër jashtë. Ne shpresoj shumë, arsyeja pse po i ndaj këto është se kam nevojë për ndihmë. Kam nevojë për shumë avokat që e bëjnë këtë bisedë kudo në qytet. Nuk mund të jetë vetëm një njeri ose vetëm një institucion. Nëse të gjithë bashkë mundohemi të shtyjmë politikat në këtë drejtim, besoj që realisht do të kemi një histori suksesi. Më kujtohet një histori e famshme, edhe pse besoj fort te kreativiteti, që një edukator, më duhet ka dhe titullin Lord britanik, Ken Robinson, edhe thot kisha një nxënëse në klasë, thot, që ishte duke vizatuar. Unë isha tërë kohën duke folur, kurse ajo voglusha tha po vizatonte. Edhe ju afrova dhe i thash, që e duke vizatuar? Po vizatoj Zotin, tha. Po vizaton Zotin, tha. Po, s'ka si njëri që e ka pa Zotin. S'ka gjitha, do t'a shofin tani. Bas vizatimit që do bëjum. Dhe ishte një mënyrë për t'ilustruar që fëmijët ka një kreativitet pa limit. Edhe batuta që askush se ka parë Zotin, po do t'a shofin sa po të mbarojmë këtë vizatimin, është shprehje çfarë bote pa limit kanë fëmijët. Edhe unë besoj shumë fort që misioni që na është dhënë për t'i dhënë këtij kreativiteti një mbështetje, një kurajo, për t'i dhënë këtij kreativiteti një fuqi që mund të vijë vetëm nga ky komunitet, është e gjitha në dorën tonë. Edhe besoj fort që këtu e kemi misionin për bashkët. Kam shumë shok, kryetar të tjerë bashkisë ose deputet, e cilën më thonë, ora, si ke nerva që çdo ditë takon një klasë. Edhe them, po ju si keni nerva që çdo ditë pini një kafe kot. Se jam i sigurt që ndodh secilit për nesh. Po një mua bëj që dikush mund ta thotë në telefon, thotë se në Shqipëri nuk thotë njëri lëmi një takim, po ai pini kafe, që nuk kupton lënien e një takim. Dhe them, ashtu siç secili për jush një orë harxhon komplet kot, dhe s'ka si dobi dhe thotë, ora si miku një orë duke pi kafe dhe s'u kuptova as çfarë donte. I thash, unë kam zgjedhë që këto orë ta dedikoj në një gjë që unë e besoj shumë e dobishme. Edhe shumë e çuditshme, fëmijët bëjnë lloj-lloj pyetjesh, nga si kastrojnë qen deri tek nga vjen uji, si ndërtohet një godinë, si mbillen pemët, edhe në një farë mënyrë edhe unë kam një orë time të mësim dhënjes gjatë ditës. Edhe dua, jam i sigurt që kolegët tuaj konfirmojnë, duhet ju garantoj që është ora më e bukur e ditës time, një ditë që sigurisht ka stres dhe ngarkesë, edhe mundohem që edhe unë një orë të shërbej pak si mësues. Po do doja shumë që të mendonim, një fëmijë që lind sot, në vitin 2050 do jetë 30 vjeç. Kështu që përpara se t'i shohim si bebe, do duhet t'i shohim cilët do jenë 30 vjeçarët e 2050-s. Ku gjysma e popullsisë do jetojnë në Tiranë, ku shumica e punëve do jenë të lidhura me teknologjinë dhe ku kreativiteti do jetë valuta me cilët do matet zhvillimi i kombeve. Nëse i shohim që sot si 30 vjeçarët e 2050-s, unë besoj që ta marrim shumë seriozisht, jo vetëm ne që e kemi detyrë, pra mësuesit dhe bashkia, por unë besoj gjithë komuniteti. Shpeshherë ndihem sikur disa mes nesh kanë harruar një profesion shumë të veçantë, që është profesioni i prindërimit. Edhe gocat, kolegët e mia që janë këtu e dinë atë historinë e famshme të një zonje që më erdhi në zyrën ditë, ishte poshtë zyrës shumë herët në mëngjes, duke qarë, duke u lebetitur në fakt, edhe po mundosha ta qetësoja, unë sa kisha filluar punë në bashki, edhe zonja më thotë që kam probleme djalit, thotë duhet dima jote patjetër. Dhe mendova që ishte diçka nga ministria, pra o fëmijë me aftësi të kufizuar ose me një nevojë speciale ose ndoshta një pagesë që s'ishte lëvruar në kohë. Edhe po mundoja ta ngushëlloja që të kuptoja edhe çfarë problemi kishte. Ajo thotë duhet patjetër, thotë vishtot sepse djali thotë vetëm ty të dëgjon. Ata hapën syt.
I thashë, po që e ka ndodhë djalit, është smurë, është, jo, tha, s'na bindet fare, tha, as nuk bën detyra, tha, as nuk ngre kokën. I thashë, po që bën? Shef tha tërdi dhe në televizor, tha. Shef tërdi dhe në televizor, i thashë, po që mund bëjë kryetari bashkisë për këtë? Aman, tha, i thot, dhe në për Lali Erin, dëgjon, tha, vetëm të vishtë, atë ja fikësh televizorin, tha, që të bëjë detyra. I thashë, kur droj, i thashë. I thashë, do me thëmë, ke ardhëm të bashkia dhe i kërkon shtetit, dvi të fiki televizorin. E pa ima që historie vërtet. Kolegët e mi e dim. Historie vërtet. Ca gjëra do t'i bëj shteti? Ca gjëra do t'i bëj shkolla? Ca gjëra pa tjetë do t'i bëj mësusja? Mësusat që më kanë rritur mua, kanë bërë shumë më shumë se qishtë detyra tyre. Që unë t'jem kështë që jam sot. Po dherë në i farmasë. Prindërimin do duhet t'a bëjnë prindrit në fund ditës. Sigurisht ka raste ku ka familje që ka një situatë vështirë dhe mësuesja patjetër që do ndërhyjë në atë rast. Absolutisht. Por nuk mundet të zhvendoset detyra e prindërimit dhe nuk mundet ne të kërkojmë që të kemi një shtet dado. Mësuesit nuk janë dado, janë edukatorë, po jo dado. Kryetari i bashkisë patjetër që është shërbëtor publik, po jo dado. Kryeministri po ashtu, por jo dado. Dhe unë besoj fort që ne kemi nevojë të reflektojmë edhe për prindërimin. Është një punë me vete. Është një punë me vete, si çdo punë tjetër. Edhe shikoj që kemi një deficit. Kjo është arsyeja pse kërkuam që përveç shportës bebes, për çdo të lindur në Tiranë, ne të fusim dhe një libër si të prindërosh. Sepse besoj që kemi harruar disa nga gjërat bazë dhe mendojmë që duke i lënë duart shumë të sigurta të mësuesve dhe të edukatorëve ton, mendojmë që kemi mbaruar misionin si prindër, ndërkohë që jo. Ky është një proces në vazhdim. Fëmijët vërtet kalojnë 6-7 orë pranë një shkolle, po do duhet që për 18 orët e tjera, dikush tjetër të vazhdoj me këtë detyrim për të qenë prind i mirë. Dhe shpresoj shumë që në këtë 7 mars do të kemi një mundësi për të reflektuar edhe për këtë. Ndërkohë, në finale, dua që të kujtojmë një gjë që pas çdo njeriu të madh ka një mësues. Po shikoja teksa po u thoja këtë dokumentarin e Bill Gates-it. Dhe një nga gjërat që më pëlqeu është se si kaloi kohë duke shpjeguar suksesin e vet. Njeriu më i pasur i botës, ose ndër më pasur të botës. Dhe kujton të mësusën e vetë. A i ishte njeriu më introvert i klasës. I ishte aq timid, ishte aq i mbyllur, dhe i referoi vetes vetë si një guack. Thot, unë jetoja në një guack, ishte si breshk, e futëm një guack. Dhe imaginoni, po mos kisha tha të mësusët mirë, jo vetëm që botës do kishte Microsoftin, e nuk do kishte të gjithë të zhvillim teknologjik, po unë vetë do isha i dështuar si njeri. Kështu që besoj që për para se ti duar të rokasim njerëzit, vipat, njerëzit e famshëm, ata që bëjnë diferencën në shoqërinë tonë, do duhet që ato duar të rokitit të shoqërojmë dhe me një të ngjashme në mos më të madhe për një mësus ose një mësuse që e ka pasur pranë, se ndryshe nuk do ishin ata që janë sot. Duke filluar nga Bill Gatesi, të se cili për nesh. Dua që ky është momenti? Dua që të thoja nisën të më ndihmoj me leximin e 25 emrave, edhe një medalje që është medalja jonë e 100 vjetorit të Tiranës. Po diskutoni me kolegët e stafit dhe thash, ne nuk lëmë njëri pa nderuar. Ne nderojmë presidenta, kryeministra, mbretër, princër, princesha, me kuqë e maqë kush vjen Tiranë, shumë mirë bëjmë. Po ndonjëherë ne harrojmë. Në qofë se disa vëndet botës vuajnë nga ksenofobia, unë them që ne në Shqipëri vuajnë nga ksenofilia. Pra disa vëndet botës kanë ina të huajnë, kurse ne vdesim për të huajt. Dhe në njerë harëm tanët, harëm dhe themi njërë tjetët, falemderit, bravo të qoftë, jam krenar për ty. Dhe edhe doja shumë që sot ishte një moment reflektimi dhe për nderimet që i bëjmë njërë tjetërit, dhe si që nderojmë dhe përkullemi me respekt për të huajt, besoj që ka arë ditat të përullemi me respekt për ata dhe për ato që janë të urta gjerë në dhimbje, edhe thjeshta gjerë në madhështi. Shumë faleminderit. Laureta Çela. Bëhet gati nga Rani Agim Limani. Veri Balta. Liliana Hajian. Liliana Hajian.
Liliana Vano. Ftoj zëvendësministri për të bashkuar në rajin e certifikatave të mundësies. Flutura Sima. Margarita Husi. Të ndërruan Jelena Kukonezi. Të ndërruan Ferit Lika. Thank you.